Ne kemi një parti që e masim vetëm tonë me rezultatin. Dhe jo thjesht me rezultatin elektoral, por me atë që arrim që në përmjet politikave tona të zhvillimit, të japim për njerëzit, të japim për qytetarin, të japim për fermerin. Bujësia shqiptare po zhvillohet në mënyrë pandashme. Vetëm një bujësi që prodhon dhe që eksporton është një bujësi që zhvillohet. Dhe kjo është një perspektivë që u jepet edhe fermerëve të kësaj zone. Orientimi jon është të prodhojmë në raport me kërkesat e tregut. Unë e kam shpallur edhe si një slogan, bujësi me porosi. Bujësi jo si mbas dëshira individuale, po bujësi që lidhet me tregun. Pra tregu është ai që orienton bujësinë.